nuk ka qenë i mundur procedimi i tyre nga legjislatura e kaluar e Kuvendit. Formati standard përfundimtar i dakorduar i Marrëveshjes për Instrumentin për Reforma për Kosovën është dërguar te ne më 15 nëntor në mënyrë elektronike dhe ne e kemi kryer nënshkrimin sapo ka ardhur në Kosovë fizikisht dhe është pranuar në Qeveri, përkatësisht më 27 nëntor, ku po të njëjtën ditë është miratuar Projektligji për ratifikimin e saj nga Qeveria, pra në kohë rekorde prej anës tonë si ekzekutiv. Kurse për Marrëveshjen për kredi, ne e kemi miratuar nismën më 13 nëntor 2024, mirëpo draftin final të marrëveshjes e kemi pranuar pas shpërndarjes së Kuvendit në janar të vitit 2025. Si rezultat, kjo ka pamundësuar që marrëveshjet të hyjnë në fuqi dhe ne si shtet të mos mund të përfitojmë nga parafinancimi në vlerë prej 7%, si dhe shumat e alokuara për reformat e implementuara. Andaj, meqenëse afatet janë fikse dhe po ecin, sepse koha po kalon, ju ftoj sot që të votojmë miratimin e këtyre projektligjeve që të fillojmë të përfitojmë nga ky instrument. Koha nuk është burim i ripërtëritshëm. Kalon në të kaluarën në pakthim. Çdo vonesë e mëtutjeshme e komplikon dhe e rrezikon si përfitimin, ashtu edhe zbatimin e fondeve. Një kredi me këso kamate 0% do ta kishte lakmi secili shtet në çdo kohë dhe as që do të diskutohej a duhet miratuar apo jo. Por, ja që te ne ka më shumë se një vit që ajo e pret ratifikimin. Nëse ka diçka për të cilat do të hyjmë në histori, është pikërisht kjo: që një kredi me 0% kamatë pret ratifikimin një vit ditë, ndërkohë që nuk do të duhej të kishte diskutim fare. Sepse një kredi të këtillë, po e ritheksoj, do ta kishte lakmi secili shtet i botës në çdo kohë. Dhe, nëse nuk ratifikohet në këtë seancë, e vendi shkon në zgjedhje, atëherë këto mjete, pra 90 milionë euro, për të cilat ne si Qeveri kemi punuar e jemi angazhuar shumë, do të humbin, sepse ka shumë shtete të tjera që e presin me krahë të hapur një financim të këtillë. Ndërsa Qeveria, në anën tjetër, e ka të pamundur të ofrojë overdradft mbi overdradftin. Kur vetë themeluesi i Radiotelevizionit të Kosovës, që është Kuvendi i Republikës, refuzon të alokojë buxhetin. Të nderuar deputetë, Në Kosovë nuk ka krizë ekonomike. Rritja ekonomike në çerekun e dytë sivjet ka qenë 4,58 për qind të bruto produktit vendor. Në këto katër vjet sa isha kryeministër, e tash edhe sa jam kryeministër në detyrë, asnjëherë rritja ekonomike nuk ka qenë nën 4%. Rritja mesatare ekonomike është 6%. Prandaj, edhe nuk ka protesta të qytetarëve, por ka vetëm ankesa të opozitarëve. Në Kosovë nuk ka krizë ekonomike. Po, rrezikojmë të kemi krizë sociale nga kriza buxhetore e financiare për shkak të keqpërdorimeve të procedurave. Le të mos keqpërdorim procedura. Le të jemi në nivel të përgjegjësisë që kemi si përfaqësues të popullit, por edhe si zyrtarë të shtetit. Si dikush që personifikon dhe sendërton imazhin e shtetit të pavarur si Republikë demokratike. Qëndrimet e subjekteve, të cilat nuk janë të pranishme, për besë nuk kanë alibi. Nëse ne, sipas tyre, qenkemi vonuar, pse nuk janë këtu për të na e lënë neve fajin e popullit buxhetin.